Bismillahir Rahmanir Rahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Salatu wa salamu ala Rasulina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi wa men tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Falënderojmë Allahun Azza wa Jall dhe lutim që lavdëratat, paqet, bekimet të jenë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët dhe të gjithë ata që e ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Po vazhdojmë edhe më tutje me emrin e Allahut xhalla wala El Hakim dhe ishim duke folur për reflektimet e këtij emri në jetën e njerëzve. Para se të kalojmë tek ndikimi i këtij emri tek ne dhe si mund të përfitojmë ne nga ky emër dhe si duhet të sillemi ne përballë këtij emri. Padyshim se në qoftë se e kuptojmë drejt emrin e Allahut El Hakim, atëherë padyshim se kado që të sillemi, kado që të shkojmë, apo kudo që të ulemi dhe të ngritemi dhe të ecim, dhe të ndalemi dhe të flasim dhe të veprojmë, gjithkund do ta vrejmë urtësinë e Allahut xhalla uala. Gjithkund do ta vrejmë gjurmën e emrit të Allahut xhalla uala El Hakim. Në qoftë se shikojmë me sytë e zemrës dhe meditojmë me mendjen e besimit, do ta vrejmë se Allahu xhalla uala është El Hakim. Përmendëm se, domethënë, emri i Allahut El Hakim, reflektimi i tij është në dy rrafshe, mu sikurse edhe kuptimi i këtij emri. Në rrafshin e asaj që ai gjykon dhe askush nuk mund të ta shoqërojë Allahun xhalla uala në këtë gjykim, pavarësisht a ka të bëjë me rrafshin e krijimit apo me rrafshin e ligjit, këtu Allahu xhalla uala është i parival. Dhe këtë e shohim. Allahu xhalla uala ka krijuar që njeriu të duket kështu. Dhe nuk ka askush, sado që të jetë i urtë, që mund të vjen ta bën njeriu ndryshe. Madje edhe sot ë edhe shkenca që mirret me studimin e kësaj që Allahu ka kriju, pavarësisht a mirret me studimin e njeriut apo krijesave tjera, Asnjëherë nuk ndëgjojmë ndonjë shkencëtar i cili jep propozim si mu duk njeri. Përkundrazi ata mahniten se sa bukur është i ndërtuar dhe sa bukur funksionon çdo gjë, por mundohen ata që të zbulojnë se në çfarë mënyre kjo funksionon dhe në kuadër të kësaj pastaj të bëjnë zbulimet e caktuara e kështu me radhë. Prandaj merre këtë njeri dhe sikurse thotë Ibn Qayyim rahimullah, të tubohen të gjithë njerëzit e mençëm të kësaj bote, nuk kishin mundësi me e kriju një krijesë kështu kaq të bukur apo edhe në mënyrë kaq të përkryer apo. Andaj ky është një reflektim i drejtpërdrejtë i emrit të Allahut El El Hakim. Gjithashtu edhe në rrafshin e sheriatit të ligjit. Merri krejt njerëzit e mençëm në botë gjatë tërë historisë që kanë ecë, edhe thuaj përpiloni një kushtetutë për njerëzimin atë. A ka mundësi ta përpilojnë me dobi, me interes, me ndikim pozitiv, sikur që është libri i Allahut xhalla uala, absolutisht se jo. Andaj këtu është reflektimi i emrit të Allahut El Hakim, ngase veç ai apo mund të gjykon kështu apo. Dhe gjithashtu edhe në rrafshin e tretë, në rrafshin e gjykimit që ka të bëjë me shpërblimin dhe me dënimin, apo në qoftë se neve na jepet mundësia me gjyku, ne mundemi për shkak të mangësive që i kemi të shumta, qoftë në fuqi, qoftë në dije, qoftë në shumë aspekte tjera, mundemi që ta shpërblejmë nganjëherë kriminelin ose ta dënojmë bëmirësin, ngase na nuk dimë. Për shembull ti kur do me gjyku dikën, e gjykon në bazë të asaj që të është transmetuar. Por në momentin kur të vjen një lajm tjetër për të thush që e kesh tu gabuar atë. Madje nganjëherë ndodh me njerëz të afërt tu ose të largët e kështu me radhë. Andaj në këtë rast, gjykimi i drejtë që e merr çdokush prej njerëzve, edhe në këtë rast shfaqet dhe reflekton ë urtësia e Allahu xhalla uala apo më drejt me thon emri i tij El El Hakim. Dhe kuptimi dhe reflektimi i dytë i kësaj është urtësia e Allahut, do të thotë me sekret e shumta që disa prej tyre ne i zbulojmë e shumë prej tyre ne nuk mund t'i dimë, që kanë të bëjnë gjithashtu edhe me krijimtarinë e Allahut xhalla uala dhe me ligjin e tij. Por para se të dal te kjo e dyta, përballë këtyre tri që i përmenda, tri fushave që në to ne e kërkojmë vazhdimisht emrin e Allahut El Hakim në rrafshin e domthon krijimit apo në rrafshin e gjykimit kosmologjik dhe në rrafshin e gjykimit sheriatik dhe në rrafshin e gjykimit të shpërblimit dhe ndëshkimit. Na nëse e gjejmë këtu urtësinë e Allahut azza xhel, apo e gjejmë se Allahu kështu ka gjykuar më drejt, se ndoshta urtësinë s'mundem tërësisht me e zbulu, por e gjejmë se Allahu kështu paska vendosur këto rrafshe, atëherë Cili është obligimi jonë në çdo rrafsh, përballë çdo vendimi dhe gjykimi të Allahut Azza wa Jall. Në qoftë se fillojna me rrafshin sheriatik, apo në qoftë se kena kuptu drejt, emrin e Allahut El Hakim, dhe ky sheriat që kemi para durve tona, vjen nga ky El Hakim, atëherë absolutisht nuk është e udhës që pasi që kena kuptuar se ai është El Hakim, me kuptimet e emrit të tij El Hakim, dhe kemi kuptuar se ky libër qenka nga ky El Hakim, nuk është as e logjikshme, as e mençur, as nuk është njerëzore, as absolutisht asgjë në kuptim pozitiv nuk është, në qoftë se tash ne pas gjithë kësaj fillojmë edhe të kontestojmë këtë apo. Të polemizojmë, mos ta pranojmë e kështu me radhë, ta refuzojmë. Por obligimi jonë përballë saj është që ne pasi ta kuptojmë se El Hakim edhe këtu ka prek emri i tij, kjo është e mjaftueshme që ne të nënshtrohemi në nënshtrim të plotë. Andaj Ibn Qayyim rahimullah thotë se përballë kësaj besimtari i nënshtrohet duke rrënuar kështu të gjitha dilemat që i pengojnë këtë rrugë, ngase njerëz kanë shumë vesvese për t'u nënshtruar teorikisht në këtë rrafsh apo. Nganjëherë sheriati i Allahut xhelle ue ala bie ndesh me mësimet e mëhershme të dikujt, bie ndesh me përvojën e dikujt, bie ndesh me shijen, mirë kjo po është, nuk është sipas shijes tem kjo. Apo bie ndesh nganjëherë me politikën e dikujt, interesin e dikujt. Andaj kombinimi mes emrit të Allahut El Hakim dhe reflektimit të këtij emri në këtë rrafsh e bën një rob që t'i rrënon të gjitha dilemat në këtë rrafsh dhe të nënshtrohet tërësisht para Allahut xhelle ue ala. Kjo është pjesa e parë Ibn Qayyim rahimullah. Pjesa e dytë e kësaj është që tashmë pasi ka rrënuar të gjitha dilemat në këtë rrafsh, s'ka dilemë, o kjo është e, e saktë, mund të jetë pengesë pastaj epshi. Apo e di që është e vërtetë apo. Unë e di që që kjo është më e mira. Po çka din kismet kujt apo emri i Allahut El Hakim dhe kuptimi i tij i drejtë, i kombinuar në këtë rrafsh, edhe këtë problem ja shëron apo. Ngase nuk mundet njeri me punu në të kundërt të tij apo. Apo Allah, unë e di që për shembull kjo thikë bën dëm, po që po pëlqen me pa diçka kështu mbrana apo. A të bën njeri kështu, po që qef po kam me pa qysh po hyn trup. Se s'e bën asnjë njeri valla. Qysh qysh po të pëlqen kjo, ai ai ka nuk ka njeri normal me i pëlqy me pa, që po pëlqen me pa qysh po ndikon plumbi n'kry. Për shembull ku po prek, apo apo në më bën dëm, kush e bën këtë provë kështu? Kur kush bën këtë provë valla? Ose hajt të provoj më që interesant qysh duket me thy komën me ra pik 5 kat apo. Njeri s'e bën këtë punë valla. Apo se ka marrë vesh, kjo çështje s'e bën njeri mençëm apo. Edhe pse ndoshta me epsh, interes është për autoritet bord, del në gazetë, del ku don, njerëz nuk nuk e bën këtë punë apo. Jeni mençur. Andaj dua të them që kjo e rëndë. Andaj thotë Ibn Qayyim rahimullah, ai që me emrin e Allahut El Hakim i nënshtrohet sheriatit të tij duke rënuar dilemat apo dhe duke mposhtur epshet, thot kjo e shpie te kalb selim apo. Që kjo është zemra e shëndoshë që Allahu e kërkon. E cila selimet, e cila është e shëndosh nga çdo dilemë dhe vesvese dhe e shëndosh nga çdo epsh që e kundërshton urdhrin e Allahut azza xhel. E rruga deri te zemra e shëndosh është emri i Allahut El Hakim. Sikurse shumë emra të tjerë, sikurse shumë mësime të Allahut xhel-le ue ala, mirëpo obligimi jonë përballë saj është që të nënshtrohemi në kuptim teorik, duke rrënuar të gjitha dilemat përmes emrit të Allahut El Hakim. Sikurse i rrënojmë gjitha dilemat edhe me një të ndonjë përditshme me diçka shumë më thjesht se kaq. Paramendo për shembull dy njerëz, dy studenta polemizojnë për një punë. Ky thotë kështu, ky thotë kështu apo. Dhe njëri thotë apo, thotë qështu ka thënë profesori, ku ka thënë? Çka ka thënë? Mirë pra. Ai çka thotë ai, çka e ka dinë më mirë, apo. E dikush dikush thotë kjo mirë, kjo mirë, ani na po polemizojmë deri kur? Derisa na vije diç nga El Hakim. Kur vije diç nga El Hakim, në kuptimin që e kemi marr, e mur fund mo, çfarë kuptimi ka debati më saj mo? Çfarë kuptimi ka dilema? S'ka kurrë kuptimi mo. S'ka krejt rrënohet, çdo kuptim bjen mo. Ose El Hakim ka gjykuar për ty se që kjo është ajo që të bën dobi ti, ngase tham, nga kuptimet e emrit El Hakim është ai që bën në kup, që vepron dhe gjykon dhe flet në interes dhe në dobi. Asnjë vepër Allahu xhel-le ue ala nuk është e dëmshme. A kena a kena a jena të bindur këtu? E qysh subhanallah ti ke kup, unë e kuptoj njeri që për shembull nuk falet derisa nuk e merr vesh se Allah e ka obligu. Ku është këta ku e kanë marrë këto mu falë i pagun kusha? E kuptoj ti në këtë rast. Ama momentin kur e kupton se Allahu xhelle ue ala ka gjykuar dhe vazhdon mos m'u fal, këtë s'e kuptoj. Pe e tash e mas saj çka tash? Ja ti je më i mençëm se Allahu, apo ja ti armik i vetes tonë do me myt veten. E njëna është. Cila është ajo? Kanë merak çdo njeri që nuk falet. Vete e entum a'lamu amillah? Pyet ato që Allahu i ka pyet. A jeni ju më dijshëm se Allahu? Që cilët vete, a ti din më mirë Allahu? Allahu ka thonë se nuk mundesh me jetu i lumtur, nuk mundesh me kon i kënaqur, nuk mundesh me jet, as me përjetu kënaqësitë e begative tjera në qoftë se nuk falesh. Nuk mundesh me kon burrë i mirë pa u fal. Kjo gjykimi i Zotit është. El Hakim ka gjyku kështu. Ja ti je më i mençëm se Allahu. E kjo problem tjetër është atëherë s'e ki farz namazin. E si s'e ki farz namazin më sa apton. Apo ja ti Je armik i vetes, thuj po unë e di që kjo mirë, po unë duhet që të veten teme me çu n'xhehenem, se atë atë të çka kjo punë. Dhe çka është kjo punë. Sikurse kanë vetë Imam Shafi rahimullah, apo i ka thënë një njeri, apo po hudhet krejt në pus. Krejt po hudhet, në fellat e po zhytet me, edhe po del, mu la për xhunubllukut. Apet po ka shybe, mos i ka met dikun pa prek uji, apet. Ça, ça i bu këtij njeri? Pa në krejt po hin njeri, komplet po hin. Po edhe po del, për jashtë, thot, nal, po get brryli s'mu ka lagë, apëton. Hin apet. Ka, e kam vetë, një, imam Shafin e kam vetë, çka hukmi i tij? Kam kështë ka borxh mu la. Dhe në se ka lujtë ky njeri. Kështë ka borxh as mu la, as mu falë, se ka borxh ky, ky në qëtë, se ka borxh ky guslin, apëton. Kështë ka borxh guslin, nga se, njeri, ku i ka metë, hin komplet e del, dhe njëra prej këtyre dyjave është, E du me thonë që emri kur të kupton njeri që El Hakim, këtë e ka gjykuar, atëherë, të të shka nuk jetë pos, njeri mu nënshtru, edhe mu përul, edhe me kuptu se kjo është e saktë, të të shka nuk ka. Ndërsa, përballë atij që është El Hakim, përballë atij që është El Hakim, apo përballë reflektimit të Allahut El Hakim në rrafshin e kaderit, caktimit, ka gjykuar Allahu kështu me konë. Cili është obligimi i robit apo? Ibn Qayyim rahimullah thot, dhe plot nga ulemat, sikurse Ibn Taymi rahimullah, thotë obligimi i robit është luftimi i këtij kaderi me kader, jo nënshtrimi apo. Nga njerëz gabojnë. Andaj nënshtrimi është sheriati. Atje është nënshtrimi pa kontestuar apo. Kur vjen caktimi i Allahut azza xhel, apo duhet me kërku, duhet me kërku gjithashtu nga El Hakimi një gjykim tjetër që e rrënon këtë gjykim. Jo nënshtrimi apo. Po lufta e pa kompromis, e vazhdueshme me ndryshu gjendjen apo. Sikurse për shembull Allahu xhelle ue ala ka caktuar që njeriu të uritet. Kjo caktim i Allahu xhelle ue ala e ka gjykuar këtë punë. Apo mirë po e ka mësuar njerin që këtë caktim me luftu me një caktim tjetër që është ushqimi. Allahu ka gjykuar që njeri mu smu. Kush e ka bërë këtë punë? Allahu xhelle ue ala e ka bërë. Mirë po e ka bërë ilaçin dhe e ka mësuar njerin që me këtë ilaç ta lufton këtë kader apo. Pra me kader luftohet kaderi. Andaj na e kuptojmë se po El Hakim ka bërë kët, po edhe El Hakim edhe këtë e ka e ka e ka bërë. Prandaj përzgjedhja e mjeteve legjitime që El Hakimi ka vendos, na jep të drejtë që mos me u pajtu me gjykimin e caktuar, jo në kuptim të zemrës, apo po në kuptim të pranimit. Prandaj sikurse ë këtë e ka bërë edhe Omeri radiallahu anhu në rastin e njohur. Sikurse është tërhjek nga hyrja në Sham, pasi ka dëgjuar se atje është përhap kolera. Edhe i ka thonë e tefirru min kaderillah, apo ik nga caktimi i Allahut, hin, nëse Allah ka caktu, apo, mirëpo Allah nëse ka caktu, atje me ndodh ajo, ajo Allah e cakton me ndodh në Medine. Mirëpo këtu na ka një mundësi na me, me vendosë, apo. këtu është një hapësirë e caktuar e lirisë së njeriut, me hi e me dalë. Kjo nuk, nuk, nuk është domosdoshmërisht vendimtare në gjykim. Se e pret mejdani i tretë i gjykimit atje, që është dorëzimi. Po përderisa është hala në këtë fushë, ka mundësi për veprim, duhet me vepru apo. Për shembull, njeri sa është i smut, na vazhdimisht e luftojmë këtë caktim, apo me caktim të shërimit. Kur des mu, a jep më hala ilaç? E mor fund mo. E morën vesh që na s'ka, s'mundesh më me kurrgjë. Apo andaj Allahu xhelle ue ala në rast caktum të jep një lloj hapësire, hajt mundohu këtu. Që qëtu jepi zor, qëtu përpjeku, këtu rezisto. Deri me një afat caktum. Kur vjen ajo, është ashiqare shej që këtu s'ka mo hapësirë për rezistencë. Këtu tash vije pjesa e dytë që është e, e nënshtrimit. Andaj, edhe kjo është kuptimi emrit të Allahut el, el Hakim. Apëton. Edhe këtu domethënë thash, obligimi unë përballë saj është rezistimi. Me rezistu, me rezistu urinë me ushqim, me rezistu smundjen me. Shërim, me rezistu ftohtin me ngrohje, e kështu me radhë. Me rezistu armikun me luftë. Në caktimi i Allahut u kon këta me na kon mi kry këtu, çka me bo tash? Jo s'ka kështu. Jo caktimi i Allahut është kjo, mirëpo Allahu xhelle ue ala nganjëherë e sjell një caktim ngase e ka një caktim dashun që don ti me aktivizu atë. Apo andaj edhe lufta në rrugën e Allahut xhelle ue ala është caktim. Ai e ka caktu. Në cilën meden e ka caktu? Në atë sheriatik. Apo andaj don me marr atë caktimin sheriatik për me luftu këtë caktim kosmologjik. Apo. Edhe qështu bashkohet kaderi dhe sheriati, në mënyrë të mrekullueshme, pa pas konflikt mes tyre apo. Ngase disa njerëz e futin në konflikt kaderin edhe sheriatin. Allahu xhelle ue ala e ka obligu mu fal, apo ndërsa gjendja e tij është që nuk falet. Edhe kjo gjendje që ai nuk falet është caktimi i dikujt. Apo, sahi, Allah e ka caktuar ti mos mu fal. Mirëpo me një mejdan tjetër Allah e ka caktuar ti mu fal. Apo, dhe Allahu kërkon që ti prej këtij mejdani që e ka caktuar mos mu fal, me u bart në atë që falesh. Ngase aty është caktimi i Allahut xhelle ue ala. Ngase caktimi i Allahut është dikur mos mu fal, është vërtet. Apo, mirëpo është edhe caktimi i Allahut, hukmi i tij, gjykimi i tij, sikurse mësuam edhe mu fal, po. Cila është më e dashur tek Allahu xhelle ue ala, gjykimi kosmologjik a gjykimi sheriatik? Gjykimi sheriatik. Andaj bartu prej asaj që nuk e don atë që e don. Nëse të ka sprovu me këtë gjendje, apo bartesh prej asaj që nuk e don atë që e don. Prandaj nganjëherë devijimi e ka urtësinë e vet. Pse je kon këtë situatë për me të bart dikun që ai e don? Me të provu se apo bartesh nga ajo që nuk e don në atë që e don. E qështu robi komunikon me caktimin e Allahut xhelle ue ala, me njohjen e emrit të Allahut xhelle ue ala El Hakim. Dhe e treta është El Istislam, mu nënshtru. U dek, u kry puna. Kaddar Allahu ma sha feal, u kry puna. S'ka më çka me bo njeri. Mirëpo, sikurse e përmend Ibn Kajimi Rahimullah, se në këtë tretën, shumica e njerëzve e adhurojnë Allahun xhelle ue ala veç me një ngjyrë të adhurimit, apo. Shikoje subhanallah këtë përfundim të mrekullueshëm të Ibn Kajimit Rahimullah. Për shembull, kur des dikush, uh, kur uh, sprovohesh me diçka, ka marrë fund, s'ka kthim mbrapa e puna, po. S'un e s'un e zhbën më atë punë. Kqyr përpara tash. Apo këtu nuk jena në një mejdan ku nuk ka hapësirë për rezistencë. Sikurse ka gjykime të shumta, apo. Shumica e njerëzve këtu Allahun thot Ibn Kajimi e adhurojnë me një ngjyrim veç. Ai është ngjyrimi i nënshtrimit. Kaddar Allah, Allah e ka caktu, edhe kena do këtë neve skaji dhe fundi i adhurimit apo. Jo, kjo është fillimi veç. Apo, e cila ngjyrime tjera duhet na shfaqen këtë aspekt, thot Ibn Kajimi rahimullah, wa huwa an yashhada izzat al-hakim fi hukmi aftan. Tash nuk ka veç veç me pas skenën e nënshtrimit apo. Dikur është veç skenën e përuljes, dhe kjo na duket mashallah, filani apo as fjalën s'e kanë nxjerr apo. Për shembull, ose neve na duket që e, ke, e kena përfundu misionin ton në qoftë se kena thonë kështu Allah ka caktuar dhe ka marrë fund apo. Jo, kjo është fillimi i misionit apo. Në qoftë se kjo është fillimi çka ka përtej kësaj, thotë Ibn Qayyim rahimullah, t'i shfaqet një pamje tjetër, ajo është apo ta sheh ta sheh fuqinë e të pamposhtit në vendimin e tij apo. Apo Shiko ti ke dash me met ky. Krejt bota ka dash me met ky, ai ka gjyku mos me met apo. U bo qysh ai ka thon subhanallah. Nuk ka veç mu nënshtru apo, po me pa që bo qysh don ai. Edhe këtu ka adhurim. Apo edhe aktivizimi i zemrës këtë drejtim për ta kuptuar se bëhet qysh Allahu ka caktu, jo qysh don ti edhe qysh je munu ti, edhe këtu është një adhurim i caktuar që shfaqet në këtë në këtë rrafsh. Pastaj gjithashtu thotë Ibn Qayyim rahimullah wa adlahu fi qada'i Dhe gjithashtu i shfaq një skenë tjetër, e sheh drejtësinë e Allahut xhelle ue ala në këtë gjykim apo. Është i drejtë, a ka bo zullum? Jo. Andaj kuptimi i drejtësisë së Allahut në këtë rrafsh është adhurim ndaj Allahut xhelle xhelaluhu apo. Pastaj wa hikmatahu fi jarayani fi jarayanihi alej dhe me çfarë urtësie ka ecur kjo. Kur kur nalesh subhanallah me analizu një punë e ka marrë fund, kur ja punë. Veç me çfarë urtësie, çfarë qysh ka shku, qysh u bë, e kupton se nuk është kurrgjë rastësisht. E ka pasë një shteg që dikush e ka përcaktu dhe në këtë shteg që ka ecë, nxjerr urtësi të shumta që na mund t'i kuptojmë apo. A nuk është veç nënshtrimi, sa i unë nënshtrona, mirëpo në këtë sa hajri ka ndodh, apo sa sherr u largu, sa mësime e ku marr. Edhe kjo duhet me kon pjesë e kësaj që ka të bëjë me nënshtrimin ndaj kaderit të Allahut azze. Dhe gjithashtu këtu thotë Ibn Qayyim aktivizohet wa inna ma asabahu lam yakun li yukhti. Edhe kjo pjesë e adhurimit është se ajo që e ka godit nuk ka pas shans mos me godit. Bindja në këtë rrafsh është iman. Dhe është problem tek Allahu xhelle ue ala, kjo është pjesë e besimit. Të adhuruarit e Allahut azze ue xhel me këtë bindje është adhurim. Nuk ka mundësi hiç absolutisht. Ajo që të ka godit. Lem jekun li juhtiek. Nuk ka mundësi, s'ka kurgjë, s'ka rastësi të ka godit. Që, qëllova aty mos më pakon, ja s'ka kështu kurgjë. Ngase ata që kanë nifak në zemrat e tyre e kanë problem këtë me kuptu apo. Sikurse i ka cilësuar Allahu xhelle ue ala në suren Ali Imran kur do, disa dashur të tij kanë vdekë në luftë, ka thonë lau kanu indana ma matu wa ma qutilu. Të kishin me konë në shtëpi, a s'ishin vdek, a s'ishin vra, me pa konë këtu, shkuan në luftë që e morën veten në qafë. Apo Ja, kjo kur, kur des ka marrë fund, apo, dije, lem jekun li juhtiek, s'ka mundësi me, apo, aja që ka pas me të godit, vallahi ladhim, nuk ka pas mundësi pa të godit, e pamundshme ka qenë, apo. Edhe edhe kjo është adhurim, wa enne ma akhtaek, lem jekun li jusibek, edhe aja që s'të ka godit, nuk ka pas mundësi me të godit, apo, nuk, nuk të ka huq gabimisht, e as nuk të ka godit gabimisht. Jo, kjo është në kuadër të një urtësie që dikush e ka caktu, mijëra, mijëra vjet pa ardhë hala n'këtë dunja. Andaj, shikoj gjitha këto adhurime që shfaqen përballë këtij mejdani të tretë, që dhe këtu është emri i Allahut El Hakim, ndoshta nuk kena mundësi praktikisht me bo diçka në këtë drejtim. Praktikisht s'mund me ndru gjendjen. Mirë, po mund me aktivizu llojet e adhurimeve që me të afrohesh tek Allahu xhelle ue ala pa dyshim, pa dyshim se po apëton. Dhe pas kësaj, thotë Ibn Kajim rahimehullah ta kuptosh se lapsi i kaderit këtë punë moti e ka kry apëton. Apo, moti lapsi i kaderit këtë punë e ka kry apëton. Edhe kjo çon te derexhja e ridas apëton. Kënaqësia apëton. Ngase ai, sikurse Allahu xhelle ue ala përmend në surën Teube për besimtarët e drejtë, të cilët kur i godet diçka, domethënë, ata e kanë një reagim interesant, domethënë. Kur thojnë, qoftë në luftë për plagët që i marrin apo për të vdekurit që ju vdesin apo çka do që ju ndodh nga shqetësimet dhe përjetimet e ndoshta të pakëndshme në këtë drejtim, ata e thonë se Allahu është ai që e ka shkru, nuk thot, nuk kanë thonë alejna. Apo don nuk e ka shkru Allahu xhelle ue ala alejna është kundër neve ose mbi neve. Apo, po e kanë përmend fjalë Keteballahu lena. E ka bo Allahu xhelle ue ala lena për të mirën tonë. Apo Allahu xhelle ue ala kur e ka shkru caktimin tënd me emër me mbiemër apo. Për ty. A e ka ditë kush ki me kon ti? Po e ka ditë Allahu xhelle ue ala kush ki me kon ti. A e ka ditë Allahu xhelle ue ala çka ka me t'dhon ty? Po apo. Andaj nganjëherë njeri subhanallah nuk duhet Nuk duhet me e trajtu një gjykim të Allahut apo individualisht të ndarë nga pjesa e mbetur e gjykimit apo. E qysh me gjyku? Po për shembull apo. Në qoftë se në qoftë se vim edhe i thom dikujt. Vjen dikush vet. Çka do të më bëj dikujt vëlla, ma ka ma nga ngre veshin, ma ka po më kap flakt, po ma flakaresh ka ndonjë, çka më bëj? Ti çka i thua atë? Qysh do po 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 qysh do po ma bën, qysh do po ma bën. Ka herë s'po më pas, po më vërtet e ka problem, apo ka mund me thonë edhe ka njerëz si përgjigje, reago vëlla, mbroje veten tonë apo. Ja për si thot, po baba, jo s'bën. Apo se tash kur të këtë veprim e fut në tërësinë e bamirësisë së dikujt, s'bën. Jo, qysh babës me këtu. Ai ka drejtë këtë me ta bë. Apo andaj mos e nxjerr gjykimin e Allahut xhelle ue ala nga tërësia e bamirësisë. Po fute atje, duket që edhe kjo është e mirë, se s'ka mundësi. A ka mundësi me të dasht, a ka mundësi prindi me rreh dikon pi urrejtjes që ka inati, ka veç çmë. S'ka mundësi kështu. Edhe kur të bën këtë veprim e bën pa dëshirë, pa vullnet për të mirën e fëmijës tij apo. Andaj kur e kuptojmë kështu, po se babë është, apo pse i njëjti veprim kur e për dikujt tjetër është armiqësore, është urrejtje, pse? Pse ai thjesht në kuadër të tërësisë së bamirësisë që kena marrë prej tij, s'ka diçka që e arsyeton këtë veprim apo. Pra ti kur të merr këtë tërësi që të ka bërë Allahu mirë, edhe sheh që ty të ka jap ato që është më e mira e mundshme. Fenë e tij apo. Apo, ngase Allahu ka fe, që jep, ka shëndet që jep, ka, sikur se kemi përmend, ka pare jep, autoritet, apo. Edhe në këtë, në këtë ofertë, pako, apo, ty të ka jep më të mirën të ka jep ty, apo. Të ka jep më të mirën. E pastaj, Mas të ka jep këtë më të mirën të ka bërtit pak apo. Kjo tani qysh kuptohet kjo? Po më don Allah, po më don se si duket po don. Normal. Prandaj qështu besoj e kupton kaderin e Allahut azze ve xhel. Në kuadër të kësaj tërësie, ngase Allah xhele xhelaluhu e ka dashur atë. Edhe kur e ka shkru këtë caktim, 50.000 vjet para se me kriju tokën, apo e sa është para se me të kriju ty me mijëra mijëra vjet, apo kur e ka caktu këtë Allah xhele ve ala, para se me t'i shkru sprovat, apo ta ka caktu që ka me të jap dinin, apo. E kur e ka caktu që ka me të jap dinin, në kuadër të kësaj kanë ardhur pastaj sprovat, konform kësaj begatie, apo. Prandaj kur, për shembull, ë kur dikujt ti do me jap ato që është më e mira. Po pastaj duhet me i vendos do duhet do vështirësi me i vendos për shkak se qashtu të kërkon urtësia, apo tash ti a i vendos ato vështirësi për me ja marr qat mirë që po ja jap, a për me ja forcu? Ja, për me ja jap, për me jap ngase me konë që do me ja marr që jap hiç. Edhe bie rahat këtë drejtim apo. Dhe Allahu xhele ve ala të nderuar, kur ka caktu për neve, që në kuadër të kësaj tërësie kuptojmë, se është prej Allahut azze ve xhel, atëherë këtu tash i shfaqen shumë më tepër ngjyra të adhurimit një besimtari se sa vetë nënshtrimi apo. Duke nënkuptu këtu pushtetin e tij, duke nënkuptu drejtësinë e tij, duke nënkuptu urtësinë e tij, duke nënkuptu gjithashtu se ajo që të ka godit nuk ka pas mundësi mos me të godit, ajo që nuk të ka godit nuk ka pas mundësi me të godit, dhe se gjithashtu Kalemul kader, kalemi i kaderit, këtë punë e ka kry pej moti, apo? Andaj thotë Ibn Kajimi, femen radije, felehu rida, ue men sakhit, felehu sakhat, kush kënaqet, i jet kënaqësia, kush idhnohet, i jet idhnimi, kjo s'e ndron absolutisht shkrimin e kalemit në asnjë rast, apo. Ndaç idhnohu, ndaç bërtit, ndaç thuj elhamdulillah, ndaç çka të dush thuj, kjo punë ka marrë fund. Kjo punë është kry. S'ka vetë Allahu xhele për këtë çështje, mirëpo ta ka mundsu, ta ka mundsu me fitu me këtë. Nuk do me fitu, shko bërtit dikun ku dush edhe e merr veten qafë për këtë çështje, ama kjo nuk e ndron absolutisht caktimin e Allahut azze ve xhel. Andaj ky është pozicionimi i besimtarit përballë këtyre tri fushave ku reflektohet drejtpërdrejt gjykimi i Allahut në kuadër të kuptimit të El Hakim. Dhe gjithashtu ajo që edhe përmendëm pak në pjesën e parë, ku reflektohet pa dyshim ë ky emri i Allahut azze ve xhel është edhe në fushën e krijimtarisë, edhe në fushën e ligjeve, apo. Sheriati i Allahut azze ve xhel në krijimtari e përmendëm sa sekrete ka nga krijesat apo, që s'i kupton njeri subhanallahu. Nuk e kupton njeri pse kjo kështu. Shikoni mos kur u kriju njeri i parë apo. Allahu alem, s'i ka 10 milion vjet, sigurisht, 10 milion vjet nuk përputhet me historinë e pejgamberëve. Se na nuk e matëm me eshna, po na e matëm me, me historinë e pejgamberëve. Apo Ibrahimi, Isa, Musa, i, i, i sheh që është një periudhë më e vogël se 10 milion vjet me kon. Po na nuk do me hi n'këto spekulime sa vjet, po që po thonë që 20000 vjet, për shembull, 30000 vjet, 50000 vjet, s'ka rëndësi apo. Është kriju Ademi alayhis salam. Apo shiko Ademi alayhis salam krejt çka kem na i ka pas ai. Apo Ose ajo është baba i njerëzimit. Shikon njerëzit mas 50.000 vjetëve, mas 100.000 vjetëve e kanë marrë vesh pse ky damar qëtu është apo. 100.000 vjet me marrë vesh një, një damar apo. E a kanë njerëzimi ymër me marrë vesh edhe një damar tjetër? Shiko urtësinë e Allahut azze ve xhel. Unë sa ka të pas, nuk e dim na pse kjo këtu është, pse kjo këtu rri, pse këtë bashkë këtu këtu e ka vendosur apo. Mirëpo e kuptojmë se kjo vëlla mban një urtësi shumë të madhe apo. Kudo që kishe vendos dikun s'e kish pas këtë bukuri apo. Që merri syt apo edhe thuj, hajt qite dikun në fytyrë dikun. Ku dush ti? Ku të qesh s'del bukur apo. As nuk she mirë. I ka vendos bash aty ku duhet apo. Apo subhanallah, e ka vendos Allahu xhalla xhelaluhu për shembull apo diellin bash ku duhet, sikurse thonë me kon pak më poshtë na kish djeg. Me kon pak më nalt shumë ngri apo. Kush ka ditë, po ti s'un e mat ku me qit diellin Allah apo. Allahu xhalla wala e ka vendos saktësisht me urtësinë ku duhet me kon dielli apo. Apo pastaj ka vendos që edhe ka me lëviz ai, se me kon veç dielli, a kish pas jetë? Jo, me kon veç natë s'kish pas. A në gjitha këto shumë tjera Allahu xhalla i ka vendos me urtësinë e vet apo. Me atë që është el el Hakim. Dhe gjithashtu sikurse cekëm te kuptimi i emrit të Allahut el Hakim është që jo vetëm që veprimet e tij janë me qëllim, por edhe sebepet e vendosura janë me qëllim apo. Andaj, sikurse e përmend Allahu xhalla wala në Kur'an, për Kur'anin, kur thotë mushrikëve, se ata kanë kërku. Lute Allahun xhelle ve ala pak me ndrru pak, pak, ani peperonë veç ndrroje pak, amë. Allahu xhelle ve ala thotë nëse, sikurse në shumë vende në Kuran, kejt kodrat, apo, ose kejt çka ka m'u shndrru, kejt, kejt me bo diçka, opet qiky Kuran kish me kanë. S'kish me ndrru ka, absolutisht. Ngase qikjo është versioni i vetëm që njerëzit i përshtatet. S'ka mund, versioni i vetëm është qiky që njerëzit i përshtatet. Versioni i vetëm që njerëzit e çon deri në qëllime të caktuara qiky Kuran. Një sure prej Kuranit me hek, S'ndreqet njeri mirë, apo. Jet më ngopën. Ngase secila e ka vendin, secila e ka rolin e vet. Për shembull, a keni pa sa herë në Kur'an është përmend tregimi i Musa alayhis salam. Kjo s'është mu përsërit. Po ka urtësi, çdo sure është përmend në kontekst caktum. Dikun e ka shkurtu versionin, dikun e ka zgjeru. Ka s'është veç hajt ashtu ti këtu s'po na nxën faqen, pak më shkurt Musa. E këtu me me çpras faqja pak më shumë. S'është me mush faqe Kur'ani apo. Por çdo fjalë, çdo rresht me urtësi apo. Çdo gjashtë vakte me kon shumë mund të fal ato. Pesë i ka bo. Apo katër me kon pak ish kon, s'ish kon falë mjaftueshëm apo. Çdo gjë e ka bo Allah me me inna kulle shay'in khalaqnahu bi bi qadar. Allahu thotë çdo sen e kena bo me mas. Me mas me një peshore, subhanallahu që është tejet tejet precize apo. Andaj edhe Kjo është nga mëshira e Allahut azze ve xhel. Ngase këtë peshore që Allahu xhelle ve ala e ka vendos, e ka përmend në surën e Ar-Rahman, apo ku thotë Allah kena vendos peshoren wala tukhsirul mizan, mos e prishni mizanin apo. Ngase pa ke pa kur është e barabart peshorja e artarit, një gjysmë grami me marr këtu me bo me qit prishet, anan. Ana çdo gjë është e balancuar. Nëse veç një anë i jep më shumë, nëse më shumë i jep, veç pak më shumë i jep përparësi, trupit se shpirtit debalancohet apo. Pak më shumë e lën anash trupin apo. Në llogari të shpirtit debalancohet. Me mendjen tonë apo. Nëse sot e ngarkojsh me sheriat, balansi është i sigurt. Dhe na duket që debalancu, po balansi është i sigurt, përderisa është mbrenda kornizave të sheriatit. Dhe kjo është urtësia e Allahut xhelle xhelaluhu apo. Prandaj këtu janë dy mejdane me këto nëndegë të shumta që mirë është në kuadër të tyre me e hulumtu dhe me e kërku urtësinë e Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu pjesë tjetër që duhet ta përmendim këtu të nderuar është edhe ajo që përmenda në fillim. Shoqërimi i këtij emri me disa emra të Allahut azza xhel, e që edhe kjo ka kuptimin e vet. Për disa kemi fol, sikurse te emri i Allahut El Aziz El Hakim, që është ardhë në shumë ajete kuranore. Domethonë, është kombinu emni i Allahut El Aziz me emni i Allahut El Hakim në afër 46 vende në Kuran, apëton. Se ka gati gjysma, 91 herë ishte emni El Hakim u përmend. 46 herë i shoqëruar me El Aziz El Hakim. Domethonë, gjysma e kësaj është në shoqërim me emrin e Allahut El Aziz El Hakim apëton. Dhe kemi folë për këtë kombinim, mirëpo një përkujtim me disa fjalë të Ibn Kajimit rahimullah, ku këtu i ka dhënë përparësi emrit të Allahut El Aziz para El Hakim apëton. El Aziz, emri i Allahut El Aziz kur kemi folë, ka qenë në çfarë aspekte? Ai që është i gjithëfuqishëm, i gjithëpushtetshëm. Ai i cili është i lartë, i cili është krenar. Mirëpo, gjitha këto, gjitha këto, në qoftë se janë vetëm kështu të prezentuara, mundet që te krijesa me shkaktu një farë lloj panike dhe frike. Andaj ka balansu këtë me emrin El Hakim. Është i gjithëfuqishëm po, ai bën çka don. Mirëpo gjithë ato çka e bën është në kuadër të emrit të tij El Hakim. Apëton. Subhanallah sa kon kët El Aziz El Hakim hapësirë për me meditu robi për me afru tek Allahu Azza Jalla. Allahu Xhalla Xhelaluhu i nderuar. Çfarë është çfarë ka e ka detyru Allahu Xhalla wa Ala që të na arsyetohet apo se është El Hakim? Ka mund me thonë unë jam i gjithëfuqishëm. Apo edhe çfarë e ka detyru me arsyetu që mirë po mos keni frikë. Mos keni frikë se ju bëj padrejtësi, apo ose e teproj në përdorimin e pushtetit për shembull apo ose ju dëmtoj me pushtet. Mos keni frikë. Gjithmonë e ka stabilizuar emrin e tij El Aziz me El Hakim apo. Kjo përdorimi i pushtetit, përdorimi i fuqisë gjithmonë vjen në kuadër dhe konform asaj që është El Hakim apo. Andaj kët kët. ë ë këtë prezantim të Allahu xhel-le ue ala për të na njoft ne, apo a nuk na bën përshtypje për dashurinë e Allahut që ka ndaj neve? Wallahi po apo s'po. A se cili njeri për shembull, cili njeri deri në këtë masë kujdeset për ndjenjat e njerëzve. Ti s'mush m'u kujdes për ndjenjat e prindve tu që ka çfarë. Fëmijëve tu. Gabon diku shpreh, ja thush diçka pa qëllim, po preken ata. Apo. Shiko që ti mos m'u prek, mos me shku mendja kurrkund ty për keq, shiko çfarë kujdesi i vazhdueshëm dhe kombinim i emrave, kombinim i cilësive, që ti me kon i sigurt. E jo të është veç krye që ta. Që ta ke kërkoj, për tjerat mos ke frikë, mos as as mos e baj gajle. Po Allah është El Aziz. Mi po është edhe është edhe El Hakim. Andaj El Aziz është ai që ka fuqi, edhe është El Hakim ai që ka dije. Ngase njeri nganjëherë ka mundësi me pas dije, apo, po s'ka fuqi me zbatu atë, apo. Sa, sa kena na pi dijes që dim qysh duhet, po s'kena fuqi. Nuk kena fuqi me zbatu, apo. Dhe kjo e bën këtë dije tonë të pa, të pa dobishme për tjerët, apo. Nëse Allah thot El Aziz është i gjithëfuqishëm, edhe është El Hakim, është i urtë, prandaj urtësia e tij do të depërton tek njerëzit domosdoshmërisht, ngase i vjen nga i gjithëfuqishmi. Nuk ka mundësi me i dalë kurrkush përpara. Apo. Andaj edhe nganjëherë për shembull njeri në jetën e kësaj bote, kur do me marrë një vendim të caktuar, Sa ka ndikim këtë vendim fuqia e tij ekzekutive? Shumë apo. Na e bëjmë kështu po. Na marrim këtë vendim apo, po nuk mund me zbatu. Atëherë hjek dorë prej kësaj. E bën një vendim të e, modifikum, të reduktum, konform fuqisë dhe pushtetit që e ki. Apo. Dhe kjo gjithmonë bën me pas dyshim. Për që ta për shembull nganjëherë, njerëzit që janë në pushtet, edhe nxjerrin diçka ose njerëz që janë me dije, gjithmonë nganjëherë për shembull kur është e dyshimtë ajo që ai ka thonë, me siguri ka pas presion atë. Edhe kjo i bën që njerëzit me hamendje me marr, do nuk kanë nuk kanë ndoshta nuk kanë guxim të mjaftueshëm për me marr keq ajo për diku, se ndoshta e din që ky e din, po ndoshta në presion e diçka po. Ndërsa ajo që vjen prej Allahut xhel-le ue ala, ka ardhur prej atij që është El Aziz, apo andaj s'ka pas presion, s'ka pas detyrim, s'ka pas kurrfarë shtypje, e ka bërë nga pushteti absolut, nga i gjithëfuqishmi. Andaj kjo urtësi është tërësisht e urtë. Ky vendim është tërësisht me vend, tërësisht me interes, ngase absolutisht s'ka ndikuar tek ai asnjë lloj presioni, asnjë lloj detyrimi apo. Andaj ka ardhur kjo në kombinim me El Azizet edhe El, El Hakim. Apo. Gjithashtu edhe ky kombinim ka ardhur zakonisht të ë në raste të caktuara qoftë në ë vendimin për fitore, sikurse ka ardhur në surën Ali Imran, e ka përmendur Allah xhel-le ue ala disa wa man nasru illa min indillahi el Aziz el Hakim. Apo. Allah e ka thënë wa man nasru. Ta dini se fitorja Nuk vjen nga askush pos nga ai që është El Aziz edhe El Hakim apo. Edhe nuk është vonu fitorja o musliman, për shkak se ai që po e kërkoni fitoren prej tij është i dobët njëherë hala tu u forcu njëherë, jo se është El Aziz ai apo. Apo, por as nuk ka ardhur për shkak se hala për shkak se nuk po din kur është vakti me zbrit apo. Jo, se ai është El Hakim apo. Shikoj këtë kombinim tek fitorja të mrekullueshme mes El Aziz dhe El Hakim. Andaj vonimi i fitores Vonimi i ngadhnjimit kudo qoftë, është nga ai që kur don e bjen, edhe din saktësisht kur me e pru. Andaj ti mos e kontesto kohën edhe vendit, por ti shikoj sebepet që Allah i ka përcaktuar për këtë çështje apo. Në plot njerëz hupin vakt, hupin energji, hupin domthon edhe kohë edhe gjitha i hupin duke kontestu se sa janë ata të fortë, e sa kanë, e që kanë zbulu, a kjo armë me bo me ra, kjo mos vetë e kështu me radhë, kjo këtë rahatohet me El Aziz. Kejt i rahatojmë na me El Aziz edhe mas saj përfundon debati. Kejt që kanë ata na i thojmë na kena El Aziz. Na kemi edhe këto, po na kena apet El Aziz. Apo a ka mas El Aziz diçka? Apo ose disa thonë për shembull që shkun poshtë sa njerëz ish dasht me kon, edhe këto na thonë El Hakim. Apo kejt debatet sterile apo debatet të pafrytshme në këtë drejtim i rahatojmë me El Aziz El Hakim. E që ne atë neve, na jep neve që na me me punu në kuadër të kuptimit të emrit të Allahut El Aziz El Hakim për me meritu atë që e kërkojmë nga Allahu xhel-le ue ala. Gjithashtu edhe Ibrahimi alayhis salam në një rast ë. Ose para Ibrahimit alejhi selam tek çështja e El Aziz El Hakim një një tjetër gjë apo. El Aziz dhe El Hakim disa raste dijetarët i kanë sqaru se El Aziz kur vjen disa vende në Kur'an është për qëllim pushteti i pakontestueshëm i Allahut azze ve xhel, ndërsa El Hakim është ajo që Allahu falënderohet. Prandaj edhe El Hakim është ai që vepron në kuadër të urtësisë, por edhe ai që falënderohet dhe duhet të jemi mirënjohës për veprat që ai bën në kuadër të fuqisë dhe pushtetit të në kuadër të pushtetit të, të tij apo. Ka shumë, domethënë, sqarime të ulemave për El Aziz dhe El Hakim, madje ka libra, libra, volume të tëra që dijetarët i kanë shkru për ta sqaru kombinimin e emrit të Allahut El Aziz dhe El Hakim apo. Domethënë, qaq ka material çfarë thuhet në këtë drejtim. Por mendoj se në kuadër të kësaj që ne e përmendëm, nëse meditojmë, me të vërtetë këto meditime do të na shpien te përfundime shumë interesante apo. Gjithashtu Allahu xhalla xhelaluhu kombinimi i radhës është El Alim dhe El Hakim. Alimul Hakim ka ardhur disa herë dhe kjo zakonisht përmendet tek vende në Kur'an ose në kontekste kur përmendet shpallja e Allahut azza xhalla. Alimul Hakim, kur përmendet Kur'ani, zbritja, dërgimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, vjen me këtë kombinim Alim Hakim apo. Mirë, na e kuptuam se Hakim te Aziz është dije. Ai e din kur ndodh kjo, ai e din kohën me urtësi. Po mirë, e te Alim edhe Hakim, edhe këtu shiko subhanallah sikur si Allah xhallahu me këtë kombinim i ka rrënu të gjitha dilemat e mundshme që mund të shfaqen këtë drejtim apo. Po njëri është i dijshëm, sa ai ai ka diploma, po që të s'e ka bërë me vend qët punë apo. Andaj Allahu xhallahu tregon se ai është El Alim, është i gjithëdijshmi, apo e din saktësisht dhe është i gjithëdijshëm çka i duhet njerëzve, mirëpo vepron me këtë dije me urtësinë e tij apo. Për shembull, Allahu xhalla xhelaluhu a e ka ditë se alkooli ka mu bo haram? Po e ka ditë, mirëpo e ka zbrit në mënyrë graduale me urtësi. Allahu xhalla wa ala a e din A e din se ky njeri, për shembull, a e din që na kena me shku në xhenet ose në kush ka me shku në xhehenem? A e din Allahu xhel? E din. E pse pra? Pse është hakim? Apo i ka pru njerëz këtë botë, i sprovon njerëz këtë botë, ka dërgu pejgamber, po librat në bazë të ilmit të Allahu xhel ue ala. Mirëpo edhe në bazë të urtësisë. Andaj dituria është tërësi e informatave që dikush din, ndërsa urtësia është përdorimi i këtyre informatave, apo me maturi duke qenë i kujdesshëm për kohën dhe për vendin. Sikurse e ka përmend Ibn Kajimi rahimullah te kombinimi i dijes me urtësinë, një definicion të rëndësishëm të urtësisë që e keni keni dëgjuar edhe më herët, ku ka thënë Ibn Kajimi rahimullah se dituria kur përzihet me urtësinë, atëherë prodhon një tërësi veprime të caktuara që nuk shkëputen, nuk ndahen njëra nga tjetra. Cila është ajo? Cila ato? Ka thon fi'lu ma yanbaghi apo fil waqti alladhi yanbaghi ala al-wajhi alladhi yanbaghi. Don urtësia e dikujt kur të përzihet me dijen e dikujt, domosdoshmërisht do të prodhon një individ i cili e vepron atë që duhet, në kohën që duhet, në mënyrën që duhet. Në qoftë se mungon urtësia, ka mundësi ta bën atë që duhet, ngase e din, por jo domosdoshmërisht në kohën që duhet apo. Andaj i ur e, e, edhe njeri i urtë pa dije, apo mund ta bën atë që duhet, mund ta bën atë në kohën që duhet, por jo edhe qysh duhet. Ngase mungon dija, po tash duhet me kon i rrept, po nuk e din sa. Ngase i mungon dija. Tash duhet me kon i butë, po nuk e din qysh. I mungon dija. Apo andaj kombinimi i dijes me urtësinë e bën një njeri që ta din atë që e vepron, apo ta bën atë që duhet, dua të them, në kohën që duhet, në mënyrën në mënyrën që duhet apo. E në qoftë se kjo te krijesa kombinimi i dijes me urtësinë e kufizume prodhon kështu, atëherë në raport me Allahun xhelle ue ala padyshim se Allahu gjithmonë e bën atë që është më e mira që duhet bëhet, në kohën më të përshtatshme që duhet bëhet, apo dhe në mënyrën më efikase dhe më precize që duhet bëhet apo. Andaj kjo që që ka ndodhur sot, apo një që të ka ndodhur ty ose mua ose atij ndonjë sprovë, dikush thotë veç sa të kisha kryer këtë punë të shorë çka smuja, apo të zhvonu s'kish pas kuptim pastaj. Është dashur që tash me të ardh apo në qët vakt, se që tash ty të vynë apo. A na nganjëherë që kena nevojë me bo kompromis ose me shty disa sprova. Ani, unë bëj sabër, po i të shkon mas kësaj se tash në këtë vakt, që tash El Hakim ka vendos, ngase kjo është kombinimi i urtësisë me, me diturinë e Allahut. Subhanahu wa ta'ala. Dhe kombinime të tjera të shumta të emrit të Allahut El Hakim, subhana që nuk kena mundësi krejt me i përmen, sikur që, domthon, e përmenim në fillim El Hakim El Khabir, për shembull El Hakim, Allahu xhelle ue ala është i urtë dhe është i gjithë informuar për çdo gjë që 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 ndodh apo. Nganjëherë neve për shembull na mungojnë ose nganjëherë ndodh që njeri të merr qëndrim të gabuar për shkak të mungesës së informatave apo. S'është informuar sa duhet. Po të ishte informuar, kishte marrë vendim tjetër apo. E Allahu thotë se atij nuk i vyn këto informata, ngase i ka këto informata apo. Andaj asnjëherë vendimi i Allahut azze ue xhel nuk mund të jetë larg interesit, larg dobisë për shkak se i mungojnë informatat. Ngase ai është i gjithë informuari. Andaj ka kombinimi El Hakim edhe El Khabir, e kështu me radhë me kombinimet e tjera të këtij emri, por për fund dua të përmend disa pika që kanë të bëjnë me domethënë ato që zakonisht jam mësu, po kësaj radhe e kemi kufizu ë pjesën për të folë për këtë punë, do të thotë ndikimi i këtij emri tash tek ne, se si ne duhet të sillemi përballë këtij emri dhe ndikimi i tij në jetën tonë praktike, të emrit të Allahut El Hakim. Shumë prej kësaj kena kena mundësi me përfitu nga ajo që s'e kam marrë dhe ndëruar. Për shembull, dobia e parë ose përfitimi i parë dhe ndikimi i parë që duhet ta nxjerrim nga ky emër është që ne ta dojmë Allahun azze ue xhel. Sikurse kemi thënë vazhdimisht. Se njerëzit e dojnë ato që ja qëllon gjithmonë apo. Apo edhe ju bën dobi gjithmonë. E në qoftë se njerëzit nga natyra e tyne e dojnë ato që gjithmonë ju bën mirë, edhe gjithmonë vepron me vend, edhe atëherë kur ju dhem diçka prej anës tij, ato apet e dojnë ato. Ngase thash vjen nga një burim që absolutisht nuk mund ta paramendojnë se u bën keq ato. Prandaj edhe pse ndoshta nganjëherë prindi mund ta dënon fëmijën e tij duke e pengu nga loja, duke në mënyra të ndryshme, megjithatë ai përsëri e don. Apo ngase e din se edhe kësaj radhe nuk e ka për shkak të inatit dhe urrejtjes apo. E çfarë të mendon për Allahun xhelle ue ala? A ka Allahu inat me dikën? Për inat është apo larg asaj neudhu billah. Allahu xhelle xhelaluhu nuk ka mospajtim, urrejtje me askënd në baza ndryshme. E vetmja që e determinon këtë raport me Allahun xhelle ue ala, të kënaqësisë dhe urrejtjes është veprimi yt apo. Në esencë ai don. Andaj të ka kriju, të ka bo njeri. Të ka mundësu me kuptu të vërtetën. Sprovon për me ta ndihmu ty pak rrugën me u ngrit tek ai apo. Ngase gjithmonë ku janë përmend sprovat në Kur'an ose në Sunet, pejgamberi gjithmonë janë përmend në kontekst me rezultat pozitiv në fund apo. Me rezultat pozitiv. Andaj ose për me t'u shtu frika ndaj Allahut, ose për me t'u përmirësu gjendja, ose për me t'u ngrit derexhet, ose, ama gjithmonë ka është në kontekst pozitiv për ty. Andaj kjo e bën që edhe njohja e urtësive të shumta të tjera në rrafshin e krijimit, në rrafshin e ligjit e kështu me radhë, të gjitha këto bën që njeriu të don Allahun xhelle ue ala. Gjithashtu ajo që duhet përfitojmë nga kësaj të nderuar është që ta kuptojmë se Njeriu nëse don me qenë i urtë, edhe zakonisht njerëzit pëlqejnë që me qenë të urtë, në atë kuptim të urtë, të matur, të flasin atë që duhet, ta bëjnë atë që duhet, atëherë themi se kjo mund të bëhet vetëm atëherë kur ti je në përputhje me emrin e Allahut El Hakim. Kur flet me atë që ka thënë Allahu dhe kur vepron konform asaj që të ka mësuar Allahu xhelle ue ala. Nuk ka mundësi me sjell vendime të urta, vendime të matura, vendime të pjekura. Një njeri i cili është jashtë asaj që ka gjykuar Allahu xhelle ue ala. Prandaj edhe sot sa njerëz kompleksohen nganjëherë për shembull se është për do vendime që Allahu xhelle ue ala i ka përmend haptas në Kur'an. Haptas në Kur'an, edhe subhanallahu Kur'ani nuk është libër që për shembull thuhet kështu. 28 xhuza të Kur'anit apo ban me i përkthy, ban me i shkru, ban me i përmend. Dy xhuza haram është, veç ulema duhet me lexu ato. Se s'ka kështu. Krejt Kur'ani është i prezantuar. Merr në krejt komplet lexon apo. Në qoftë se El Hakim e ka mundsu këtë me pas qasje në Kur'an, s'ka mshef kurrgjë prej tjerëve, pse duhet na mu kompleksu me mshef? Na veç duhet mu kujdes qysh po prezentojmë, a po prezentojmë që ka prezentu Allahu xhelle ue ala. Nëse në qoftë se e prezentojmë vallahi, kjo është kulmi i urtësisë dhe kulmi i maturisë dhe pjekurisë, dhe është taman me vend, taman me vend është. Prandaj edhe ne, nëse dojmë me qenë të matur, e të pjekur, e ditur, këtë duhet ta marrim nga emri Allahu xhelle ue ala el Hakim, gjitha kuptimet që i cekëm deri më. deri më tani. Gjithashtu nga përfitimet që duhet t'i marrim këtu është normalisht ato që edhe përmendëm disa herë dhe duhet ta përmendim vazhdimisht, është të nënshtruarit e parezervë dhe të pakontestueshëm ndaj qëndrimeve, ndaj vendimeve të Allahut Azza wa Jall, dhe gjykimeve të Tij. Duke qenë gjithmonë të bindur se kjo është më e mira e mundshme që ti mundesh me e pas në këtë botë apo. Pra një njeri për shembull i cili e fal namazin pse e ka obligim. Dhe këtu përfundon përjetimi i tij apo. Edhe dikush kur e fal namazin me ndjenjë se kjo është më e mira e mundshme që të është dhënë edhe që ki mundësi me bën këtë kohë apo. S'ka më mirë. A ndron përjetimi, ndron qasja pa dyshim se po valla. Pra për shembull gjatë muajit Ramazan, edhe pse është vapë ose është problem ose ngarkesë, apo ti je duke agjëru. Ti e kupton se që kjo është më e mira e mundshme që mundesh ti me bë. S'ka më mirë kurrgjë në këtë muaj që mundesh ti me bë. A a a pa dyshim se kjo e lehtëson këtë veprim. Edhe e kupton njeriu se ja vlen për këtë me bë ngase që kjo është më e mira që është e mundshme. Prandaj vije nënshtrimi apo. Gjithashtu edhe nga përjetimi për, përfitimi nga kjo është që gjithashtu ta kuptojmë se Allahu xhalla xhelalu nuk e ka veç një gjykim. Apo veç një gjykim nuk e ka. Po ka disa gjykime në disa mejdane të caktuara. Andaj varësisht në cilin mejdan është gjykimi është edhe raporti jonë përballë tij, sikur që e cekëm. Jo me i pështjell këto punë. Jo me i pështjell, me i pështjell këto punë. Andaj sikurse për shembull dikush e pështjell kaderin me sheriatin apo. Apo në kader thot qështu Allah e ka shkru, në sheriat polemizon apo. E jo në sheriat duhet me polemizu, ngase aty s'të ka jap Allah mjetet e rezistencës apo. Në sheriat a ka njeri mjete për me rezistu? Nuk ka Allah. Nuk të ka jap Allah mjetet e rezistencës, s'ka absolutisht. Nuk ka jap as men, as përvojë as kurrgjë ti që ti me i rezistu sheriatit apo. Absolutisht. Andaj këtu duhet m'u nënshtru apo. Ndërsa a të ka jap mjetet e rezistencës në kader, në, në kuptimin e jetës dhe dhe dhe, dhe, dhe asaj që është e e e e, e natyrës apo e, e, e aspektit kosmologjik po. Të ka jap. Ngase e ka caktu urinë, por në kuadër të kësaj natyre ku të ndodh ti me urit, ta ka jap edhe ushqimin. Andaj shiko këtu ki mundësi me bë kombinime. Apo këta me bë me këta, këtë me rezistu me këtë, kështu e kështu me radhë. Kjo është ajo që duhet ta përfitojmë. Të dimë se ku me rezistu dhe ku me ecë përpara, ku me luftu e ku me u nënshtru apo. Jo sikurse për shembull ka ndodhur se disa dijetarë nganjëherë në çështje e akidës edhe të besimit ku duhet me konë nënshtrimi, kanë bo ixhtihad apo. Përpjekje mendore me nxjerr vendime. Këtu s'ka ixhtihad. Apo këtu ka ixhtihad me kuptu, ama jo me nxjerr dispozita. Edhe me polemizu. Ndërsa në rrafshin e fikhut sheriatit ku ka ligj, ku duhet aty me me bo, me dal nga aspekti i jashtëm nganjëherë, apo për me mu thellu më thellë, për me shiku se çka është qëllimi, aty kanë mbet kanë mbet dhahiri, janë përmbajt tekstit jashtëm apo. Andaj sikurse ka thënë për sa Imam Dhahabiu rahimullah, në kët në kët aspekt të besimit të akidës ku është dash me kon me të vërtet i mjaftum me anën sipërfaqësore, këtu është thelluar është zhyt. Ndërsa atje ku është dasht me u thellu me u zhyt, është mjaftuar me aspektin sipërfaqësor, thotë ja lejtehu akas. Sikur të kish bërë të kundërtën, pa e kish qit puna më mirë atë. Andaj do njerëz e përzin, neve na mëson ky emër Allahut El Hakim apo se mos t'i përzim gjërat, të dimë se ku të veprojmë kështu, e ku të ecim, e ku të nënshtrohemi, e ku mos të nënshtrohemi, e ku të rezistojmë e kështu me radhë gjithmonë në kuadër të kuptimit drejt të emrit të Allahut xhelle ue ala El El Hakim apo. Dhe ndoshta për fund ato që mund ta përmendim, nëse edhe koha ka ka shku, është se nga reflektimi i emrit të Allahut xhelle ue ala El Hakim në jetën tonë të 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 të, të përditshme është që ta kuptojmë se urtësia nuk e ka një ngjyrim. Nganjëherë disa njerëz e kuptojnë se urtësia gjithmonë e ka ngjyrimin e butësisë. Apo disa e kuptojnë se gjithmonë urtësia e ka ngjyrimin e bamirësisë. Gjithmonë e ka ngjyrimin e dhënies. Jo. Ngase emri Allahut El Hakim na jep ngjyrime të shumta të asaj apo. Na e kuptuam se edhe kur dënon është Hakim, edhe kur të privon është Hakim. Andaj edhe ti nëse do me kuptu drejt urtësinë, Duhet ta kuptosh me këtë kolorit ngjyrash apo. Jo vetëm me një ngjyrë. Nuk është gjithmonë butësia urtësi. Nuk janë këto të lidhura mes veti. Por urtësia është gjithmonë e lidhur me ato që cekëm fillim. Me veprimin e duhur në kohën e duhur në mënyrën e duhur. Andaj nganjëherë urtësi është mos me i dhon dikujt. Kjo është pjekuri dhe kjo është maturi. Në qoftë se jep është mendjelehtësi. Nganjëherë mm, urtësi është me e dënu diken, ngase me ia falë është mendjelehtësi. Sikurse kemi përmendur te emri i Allahut el, el Halim më herët. Po nganjëherë e kundërta është, nganjëherë dikujt duhet me i dhonë, ngase mos me i dhonë është papjekuni dhe është dëm, nuk është interes e kështu me radhë. Andaj edhe në kuadër të këtij emri duhet ta kuptojmë se urtësia nuk është veç një ngjyrim, ta kuptojmë. Ngase nganjëherë për shembull mirret edhe nga koha e pejgamberit sa flet për urtësinë, apo mirret në aspekte që kisha ka fal, u kon i butë, i ka dhon, të jap përshtypje se gjithmonë urtësia është një veprim me një ngjyrë. Jo, urtësia është një tërësi veprimesh kolorite, shumëngjyrëshe, të cilat veprojnë konform situatës, rrethanave që ty ta jap mësimi i emrit të Allahut xhelle ue ala el Hakim. Andaj në qoftë se ne arrijmë që veprimet tona t'i ngjyrosim apo me ngjyra të lloj-llojshme, atëherë mund të jemi të sigurt se në situata të ndryshme kena vepru qysh duhet. Ama në qoftë se përballë situatave të lloj-llojshme, është veç një lloj reagimi, atëherë kjo s'ka mundësi me kon e urtë. Është e pamundshme. Nuk ka mundësi kjo me kon me qenë e urtë, ngase El Hakim që prej tij buron urtësia nuk është i tillë. Nuk vepron me krejt njerëz njëjtë, jo tonve ju ka dhon, jo tonve ju ka nal, jo gjithë i ka dënu, por jo gjithë i ka shpërbly. Andaj kjo kjo llojllojshmëri e të veprumit na jep me kuptu se edhe llojllojshmëria është, edhe urtësia është llojllojshmëri. Nuk është veç një ngjyrë, prandaj edhe ne duhet me ditë me vepru konform gjithë kësaj. Por gjithmonë, thash, mbrenda kornizave të sheriatit të Allahut xhelle ue ala, sikur na mëson feja e Allahut subhanahu wa taala. Dhe këtu janë disa prej përfitimeve thash që ndoshta të reduktuara maksimalisht, por që patëm mundësi me i përmend në kuadër të emrit të Allahut xhelle ue ala El Hakim me këto shpjegime që i folëm deri më tani. Padyshim se vëlla i nderuar, ajo që du me thon për fund është se gjitha këto emra të Allahut që po flasim për to ne apo këto kuptime që po i përmendim apo apo duhet të barten nga nga mejdani, nga fusha, nga nga hapësira e mendjes tonë ku na po, po e perceptojmë përmes saj kët, të barten në rrafshin e kuptimeve dhe veprimeve tona apo. Apo ngase çfarë kuptimi ka unë me ditë, në ëndër me vet el Hakim, apo Hakim Me ditë unë që Allahu xhelle ue ala është i urtë, e punon me maturi, me qëllim, me interes, apo ndërsa ky ngjyrim i këtij kuptimi mos me kon kur ai m'prek me diçka apo. S'ka kuptim kjo. Ose kur vjen sheriat, kjo s'ka kuptim. Na duhet me eduku veten tonë dhe me programu në qat mënyrë, apo që varësisht nga situata, apo me vepru konform kuptimit që e kemi ndaj emrit të Allahut xhelle ue ala caktuar. Që jeta me kon konform këtyre kuptimeve. Për në qoftë se këto jesin të deponuara veç në sektorin e informatave e nuk shtrihen pastaj në sektore tjera, kurrfarë kuptimi nuk kanë. E na duhet fillimisht dhe vazhdimisht që të punojmë këtë drejtim apo. E mos i leni këto informata të deponuara në sektorin e informatave. Apo po filloni gradualisht me punu në këtë drejtim me gradualitet, por vazhdimisht, pa u ndalë asnjëherë, që gjitha këto veprime, ose këto informata, nga sektori i informatave, të fillojnë të shtrihen tash në sektoret e mbetura të qenies tonë, të trupit tonë, që mas 5 vjetë, mas 10 vjetë, apo investimit vazhdueshëm, nuk din ti me komentu ndryshe këtë veprim pos në kuadër të emrit El Hakim, ose në kuadër të El Halim, ose nuk din me jetu ndryshe, se në esencë qështu është, Qështu është, nganjëherë problemi i njerëzve është se kuptojnë, nganjëherë për shembull apo. Ë kur ata tjerë që nuk i ngushllojnë njerëzit, edhe nuk i mësojnë njerëzit mësimet e Islamit, apo çka thonë ata për me dal prej krizës ose me luftu stresin, thonë meno mirë, apo. Krejt ajo çka i menon mund me kon krejt iluzion, kurrgjë s'është e vërtetë, apo apo veç veç rraje veten që jo mirë, më së paku ndihesh mirë. Ata po nuk nuk hezitojnë edhe me rrajt veten për me kon mirë. Ndërsa na, krejt prej kësaj, vallahi, kur themi që Allah është el Hakim, kjo nuk është me na ngushllu, apo se mirë është se ndryshe s'e kuptoj, jo, jo, po qështu është, çdo kuptim ndryshe e dëmton veten tonë. Apo çdo veprim i Allah, çdo sprovë që të ka ardhur, vallahi s'ka pas mundësi me të mos me të godit. E pamundshme me kon. Edhe gjithashtu është konform një urtësie absolute, që është e shoqëruar me qëllim të caktuar, me interes të caktuar, me dobi të caktuar. Kjo nuk është me ngushllu veten, kjo nuk është lloj opiumi që kam përpara, apo? Po kjo është realitet që kështu ndodh, që kështu funksionon dunjaja. Krejt çka të rrethon ty, krejt bota funksionon në kuadër të kuptimeve të emrit të Allahut xhelle ue ala. Asgjë nuk del jashtë saj. Krejt ligjet e Allahut kosmologjike, krejt në kosmos, në natyrë, në tokë, në tokë, krejt ligjet e Allahut xhelle ue ala, të gjitha këto janë reflektim i emrave të Allahut xhelle ue ala, nuk dalin jashtë saj. Andaj dikun ka vepru me emrin e tij El Xhebbar, dikun me emrin e tij Mutekebbir, dikun me emrin e tij El Rahman, dikun me emrin e tij El Kerim, çdo çasht i këtij kosmosi është i prekun me diç nga emrat e Allahut xhelle ue ala. Andaj është reale që kështu ndodh realisht dynjaja sillet apo. Nëse ti e kupton këtë drejt dhe e përshtat jetën përputh me këto kuptime, ti i bashkangjitesh një realiteti që qashtu shkon dynjaja. Përndryshe që e kur ndahesh prej kësaj, qatëherë në iluzione, qatëherë në rrena, qatëherë duhet mashtru veten tonë apo. Prandaj kjo duhet të kuptohet si realitet që ndodh, nuk është kjo për me ngushllu, nuk është kjo për me me bo qef veti, po qështu është realisht. Qështu ndodh ngase Allahu xhelle ue ala qështu e ka e ka kriju këtë dunja dhe na ka mundësu ta njohim Allahun xhelle ue ala pikërisht që ta përshtatim jetën tonë këtij realiteti, mos dalim jashtë realitetit. Andaj muslimani gjithmonë është real dhe gjithmonë është aktual. E tjerë që jetojnë në iluzione të tjera, ata janë jashtë aktualitetit. Nuk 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 janë sikurse thot populli absolutisht në tokë të bukës ata. Se ata kurrkun hiç. Në mënyrën që ata mendojnë me perceptu gjërat ose me i kuptu gjërat ose me tejkalu problemet e kështu me radhë. Andaj thash duhet që kjo të bartet prej sektorit të informatave, po faza e parë është se me mu deponu këtu. Sektori kjo faza e parë normal. Çdo sen që ti e mëson deponohet në sektorin e informatave. Po nuk duhet me lënë gat në depo aty se prishet masanej. Duhet me fillu me me përhap, edhe duhet me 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 me, me fillu me e shtri edhe në aspekte të tjera të jetës tonë. Andaj e kërkuar për ne të nderuar është se kemi kalu bajagi dhe emrat e Allahut xhelle ue ala, apo edhe kemi marrë shumë pika dobi që i kanë përmend dijetarët, prandaj është e kërkuar që seriozisht të merremi me shtrirjen e këtyre kuptimeve edhe në sektorët e tjera, apo që mos mbeten ngase edhe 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 në qoftë se sektorin e informatave tash e e inspektojmë do ta gjejmë pa përgatitur, apo se kena kena harru shumë aspekte, nuk ka mënyrë më e mirë për me rujt informatën se praktika. Apo. Kjo është mënyra më efikase. Prandaj kjo është një këshillë që mendoj nuk është e përshtat, nuk është nuk është e veçantë vetëm për emrin Allahut El Hakim. Apo po kjo vlen për çdo emër të Allahut që e marrim dhe do ta marrim në vijim derisa e ka caktuar Allahu xhelle ue ala që të merremi me këtë me këtë temë. Allahu na lësh që të na përfshin me mëshirën e tij dhe të na mundëson që në kuadër të emrit të tij El Hakim ta rregullojmë jetën tonë, t'i kuptojmë zhvillimet dhe ngjarjet që ndodhin dhe zhvillohen brenda vetes tonë dhe rreth neve, apo. Dhe të na bën Allahu xhelle ue ala nga njerëzit e urtë që veprojnë atë që duhet në kohën që duhet dhe mënyrën që duhet. Allahu ju shpërbleftë për vëmendjen deri në takimin e ardhshëm wa sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.